You mean a report in Stadt? They're still getting letters from readers about what's being dubbed the potato story. Ata po marrin akoma letra, still ende akoma, nga lexuesit, për atë që ka jesh vën nofka, që ka po i vjet nofka, fjallë për fjallë, historia e patates. Atere, fillimisht kemi të bëjmë me is being dubbed është vën nofken, epitetin, vën nofken. Is being dubbed, kemi me present continuous passive, fjallë për fjallë, për këtimi dhe ishte po i vihet nofka. Nëse do të ishte i vihet nofka gjithmon, pa qëfar të loj gjeje që vjen këtu, i vihet nga një nofk, si do të ishte is dubbed, i vihet gjithmon, zakon. Ishte vë nofka. Thim dje më përnë ko, jo dje, po që par dje, had been, me në në fund, dubbed. Do i vijet nofka, will be dubbed. Po i vihej, në atë moment, në atë periudën të shkuarën, was being dubbed, pra e shkuara e kësa që kemi këtu. Jo po i vihet për momentin, is being dubbed, po i vihej, was being dubbed. Do jetë vën nofka, deri në të periudhë. Në të ardhmen, will have been dubbed, future perfect passive, will have been dubbed. I është vën nofka tashme, që nuk ka nevojt i gjeshti qka të re, dhjetë efekti në të tashmen, has been dubbed, pra present perfect. Ju vu nofka, was dubbed, në të shkuarën. Kam bitë ndojnë gjë, mësë tukët jo, okej, pra the potato story, pra betë fjalë për vitin 2006, kur kryeministri dhe presidenti Polonisë ishin dy vlezër, pra ishte njëri për tyre kryeministër dhe tashme do futej edhe vlaj vetë, president, pra do futej edhe vlaj vetë në pra në ndërtimin e shtetit. Dhe me qënë si ishin me pamje me fytyrë të rumbullakët, gazeta Gjermane thot The Potato Story, historia e patates, në dhe në hyri patatjare e Polonisë. Kjo është historia, kjo është pra historia në bas fjales patate këtu në këtë pjesë, sa për të kuptuar. This is the article which ruffled feathers in Warsaw with a controversial headline Poland's New Potato. Ky është artikuli, article, which ruffled feathers. Fjallë për fjallë, feather është pupël, ndërsa ruffle është shpupurisë, në më thënë, për njësoj si kafshët shpupurisin puplat, nuk ka të bëj me shpupurin e puplave të kafshët, por është vetëm në anglishtën zyrtare, jo në gjuhën e përditshme, për të thënë acaroj. Pra në gjuhën zyrtare, sidomos në politikë është shumë e përdorur, e cila acaroj Varshavën. Keni kujdes në shqiptim, në British, Warsaw, si të shqiptojt war, luft, dhe so, pash, në anglishtën amerikane, njëra më tepër, Warsaw, pa nuk ka lidhje me shqiptimin e Varshavës në Shqip. Warsaw, ose Warsaw, with a controversial headline, me një titull kontrovers, që hap polemika, që hap shumë debate. Controversial, headline, titull gazete. Poland's new potato, patate e re e Polonis, apostrofseja pronsi. According to the editor, the story was intended as satire, poking fun at the Polish president and his twin brother. Si pas kryeredaktores, pra according to, është bashk si pas, the editor, historia usynua was intended, past simple passive, si satir, pra, këtu kemi past simple passive was intended. Synohet gjithmon, is intended, pa gjithmon, në momentin që do ju them varantit e tjera, do mundoni që të jepni ju përgjigjen para se ta japun. Kjo është arsye pse po lënë një poshtëllak në mesin. Pra, synohet, zakon, is intended, do jetë synuar, will have been intended. Do synohet, will be intended. Ishte synuar, pra jo u synuar.